mirë se vini në kanalin e YouTube-it Bleta TV. Aktori i humorit Gazmen Paja është një emër i njohur që nuk ka nevojë për shumë prezantim, sepse ai prej vitesh ka qenë pjesë e ekranit dhe rolet e tij në spektaklin Portokalli vështirë të harrohen. Aktori i humorit është martuar me vajzën bukuroshe të quajtur Ira Seferi. Dasma e tyre mori vëmendje të gjerë në media dhe ceremonia ishte një ndër më të komentuarat. Në media u publikuan momente nga celebrimi dhe më pas nga atmosfera me sëftuarve. Të dy dukeshin shin mjavës bukur së bashku dhe ditën e dasmës ishin 300 tëftuar. Nëse qifti shihet në foto, duket se kanë pak diferencë, por si pas miqve të tyre, aktori dhe bashkëshortja e ti, kanë rreth 17 vite diferencë me njëri tjetrin. Por, prej disa kohësh, aktori humorit e ka braktisur skenën dhe në fushatat e Parti Socialiste, ndodhë shpesh që e shenë në të ministrave të qeveris, por ka pasur edhe raset e tjera që e kemi parë së bashku me kryeministin Rama në tavolina diskutimesh. Aktori njohur i humorit është bërë zyrtarisht, pjesë e fushatës e Parti Socialiste dhe mësohet se ka ambicje të bëhet deputet. Kërë i bashkjaku e Veliaj e prezentoj Gazmen Pajën si një njëri të ndeshëm që i është bashkuar Parti Socialiste. Por, aktori i humorit të portokalis, Rezard Veleshnja, ka lëshuar një deklarat të fort për kolegun e ti, Gazmen Paja. Kërë u pyet se cili prej kolegve të ti është imbivlerësuar, a i zqodhi emrin e pajës, duke pretenduar se po shfrytëzohet nga politika e cila më pas e mbi blerson për ta shpërbluer. Rezerve Leshnja u shpre se pajon e mbi blerson nga që është pies e politikës. E mbi blerson sepse mërë pies në politikë. Politika ka emër të pisët dhe ajo kërkon të pastrohet me figurat e artit. Dhe kë kemi t'i shkatë pastër, kemi aktorin dhe me këtë rast, e mbi se duhet tash të ashtë përblejnë. Pas këse deklaratet të bërë nga kolegu i ti, Gazment Paja ka preferuar të mos reagoj. Kujtojmë gjithashtu se një kolegu i ti, Erion Isai, falë mbështetjes që mori nga politika, u bë papritur kërë e bashkja ku e rsekës. Faleminderit që na ndoqët. Bëjini subscribe kanalit Bleta TV dhe më pas klikoni në ikonën e zilës që të mos humbisni asnjë postim të ri. Nëse kjo video ju ka pëlqyer, ndajeni atë me miqtë tuaj.